Kishte në, në premtimet që dha Ministrë e Shëndecis kur parashtroj këto zëra se si do shpenzona, kishte një premtim konkret për, për masën se se do të rritën pagat e mjekve dhe cilët do t'jen kategori që do të përfitojnë më të apo nuk unë dalë në detaj e gjithë prezentimit. Uh, atër, është të thënë që do të ketë paga mje kështë që do të rritë, dhe do fjalë për gjithë sistemin shëndetësor që do të përfitojnë uh, paga, në, sigurisht në bazë dhe të, të viteve të punës dhe në bazë të uh, specialitete, specialiteteve, si pa tjetër. Uh, por unë do dhe që të ndalë shas, e shasë, për sepse në përmëndim të gjitha qëfarë do financohen, uh, në konferencën e mbajtur nga Ministra e Shëndetis o Geta Manaseliu, javë u folën dhe arritjet e 2022, ku sigurisht ka nuk mund t'ja hedhën poshtë ka një sër uh, arritjesh për sa i përket sigurisht të pjesës e infrastrukturës së spitaleve